E që duat të më për këtë tim, për ligjin për imkëmbi është kjo. E para, ne nuk e kemi kalu pësë është një vërtet publike që ne kemi një shumic këgjatë ngusht parlamentare, dikun një 63 vota, dhe për gjatë gjithë kohës kemi pas probleme deputet të cilët kanë qenë të infektuar për koronavirusit. Dhe pas taj ku vendi shkojnë në pauzë dhe jemi ku jemi. Ajo që duat me thënë, jo për përgjigjën ndaj ambasadorit Gjerman apo të tjerëve se kanë... Ju referova kritikës të tjesët, po, që kjo është një fakt. Menej që është e sakt, po. Edhe menej që është e drejt, po kjo është një kritikë që na e dim, tonën në ora 10, po besoj ose 11, do të vendosim në një seancë të jashtë zakonshme votimin e rimkëmbes. Dhe në që ose nuk kalon kësaj herë, ma nuk ka sens me shku kështu. Kështu që unë jam i bindun që tonën do të kalon ligji për rimkëmbje. Pasta e është një procedur tjetër e cila kërkon trajtimin e komisionit parlamentar dhe pas ti do të të shkon tutje në mënyrë që të fillon zbatimin në praktik. Pra kjo është ka mëjë me thonë.